Fillimit NATO ja ka thënë shumë qartë që NATO nuk do të përfshihet në këtë luftë, për shkak se është shumë e qartë, në qoftë se NATO ja përfshihet në këtë luftë, do të ketë një luftë të përmasave edhe më të mëdha dhe kjo dihet shumë qartë. Mirë, po NATO ja ka thënë shumë qartë po ashtu, ose më mirë të them edhe shtetet anëtare të NATO-s se do të ndihmojnë Ukrainën në mbrojtjen nga ky agresion, nga ky invazion i forcave ruse. Prandaj mbyllja e territorit ajror për fluturime pra do të ishte një hap me siguri shumë i rëndësishëm për Ukrainën si të tillë, sepse do të ndalonte mirë, po ndalonte fluturimet dhe bombardimet në këtë mënyrë. Mirë, po do të thoshte në anën tjetër që është një kërkesë të cilën Rusia me siguri që nuk do ta pranonte dhe një kërkesë e cila nënkupton zbatimin. NATO-ja dhe Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë moment janë duke i ikur të gjitha kërkesave të cilat nuk mund t'i realizojnë pa futjen e drejtë për drejtë në konflikt. E NATO-ja është përqendruar pra që të ruaj territorin e vendeve të veta antare, pra që atje në fakt të mos ketë në asnjë mënyrë ndonjë cenim territorial të vendeve antare të NATO-s. Mirë po, e them edhe një herë, vendet antare të Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe janë duke dhënë ndihmë në armatime, janë duke dhënë ndihmë, duke ndihmuar pra luftën e Ukrainës. Dhe të mos harrojmë edhe sankcionet ekonomike për të cilat në këtë moment dikush thotë që nuk do të japin efekt. Sankcionet ekonomike është me siguri që nuk do të japin efekt të menjëhershëm. Mirëpo sankcionet ekonomike do ta fusin Putinin në një rrugë në të cilën është futur Miloševiçi në fillim të viteve 90-ta kur ka filluar luftra dhe kur kanë filluar sankcionet. Pra, për mendimin tim, nëse Putini shumë shpejt nuk e thret mendjen, është futur pikërisht në rrugën e Miloševiçit dhe në një moment të caktuar do të detyrohet të bi viktim e politikës dhe agresionit të tij të tanishëm në Ukrainë, sepse Ukraina nuk jam fare i bindur që do t'i nënshtrohet një okupimi total siç po planifikohet, siç po shihet në fakt në këtë moment nga Rusia.